Cilët janë shkaktarët kryesor që po e shkaktojnë këtë sëmundjet e gratë? Po, çdo sëmundje të morale është multifaktoriale. Pra, nuk është një faktori vetëm. Ka sëmundje të cilat kanë shkaktar të njohur, si për shembull që është kanceri i mushkërisë, e dim që shkaktari kryesor është duhani. Por, për kancerin e gjirit, çdo e teta grua është e rizikuar që të zhvilloj një tumor malign në gjirin e saj. Dhe prandaj është dedikuar një muaj të tërë sensibilizimi në mënyrë që të zbulohet herët, sepse nuk mundemi ta parandalojmë ajo që ka vjen prej natyrës sonë. Ne prodhojmë hormon estrogen, dhe pikërisht është hormoni estrogen që gjendet në gjinin femërore dhe që e bën këtë kancer të prevalojë më së shumti. Kështu që këtë ne nuk e shmangim dot, por çfarë mund të bëjmë neve, cilët janë ato faktorë? Janë stili jetës, ushqyerja mirë, aktiviteti fizik, lënia e duhanit ose alkoolit, konsumimin në sasira të vogla, le të themi.